Të gjithëve, unë jam Leo, edhe këtu kena Endin, kena Nikun, Adin, Matiasin, Lusin, Bjordin, kena Roin, kena atë Henrin, edhe kena Bolin kushërin tim. Që cuna kena zbulu i shpi super të braktisun dhe në dojgjë. Po prosim më dhe ka shfaj! Sipsa më ka luks. E, më ka mutu më gjithë. Shqip një cuna kjo si pro një gjithë. Me gjithë më si mutu. I kena haku shpit bashkë me këtë shokun tim? Si, në shumë. Në të shumë karë, mama. O të në shi? Shifë një shumë. Shi është i shpje braktis, po da. është e i dera aty, ndo shtë atë do mu nëjë në ty, pa thjesht është me këshu. Si, më dhëtë. Do mu ndohemi, do më thërë. Olo, ora. Ka fut të trojnë të. Shikosh nga pedonarja në qësërin. Êshtë kushëriri. Olone. Olone, hajde bur. Ma të mbaja. Ja, dhe. Ja, Leone. Leone nubi. Ja, se për shaka. Ale, Leone. Ka fut të trojnë. O të trojnë. Shurë kjo, shurë shur kjo. Mos e prejkë njësë shurë. O çuna çeka shirë frigori feri nuk ka praktikë. Si praktikë në tunë gjumë zona. Ço. Ço. Ku ta ja se ai rop. Je. E ço tani. Po të mund t'i kalë? Të quna në ka dalë a i burë e disa ju në tremë për zotin. Po dagu edhe ka për me kishi. Në kanë kap një shok, në kanë kap një ikun, i shatë këtë shpëtu. Ta shi nuk e di, nuk do të bojmë më video, ka që ishte video ja o quna. Bëni like dhe subscribe. Edhe si që thash me 1110 like sa kena për me i bo prank i shokët tonë. Do me thonë e kena bo prankun për do e hedhim. Shiena në vidën tjetër.